أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فالندريم إذا قال الله جل في علا يتلنا بقاتين shumëta përshëndetje dhe selamet qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që e pasojnë udhëzimin e tyre deri ditën e gjykimit. Allahumma amin. Vazhdojmë të flasim sot shkurtimisht disa fjalë rreth shirkut të vogël, si vazhdueshmëria e asaj që folëm për shirkun e madh. Pra përmendëm dje disa lloje të shirkut të madh, shirku i lutjes, shirku i nijeteve, shirku i nënshtrimit, shirku i dashurisë, që i përmendëm dersën e kaluar. Sot shkurtimisht përmendim disa prej shirkiateve të vogla të cilat bën. Edhe pse na kena përmend më herët lloje të shirkiateve të vogla të cilat i veprojnë njerëzit, e që besimtari duhet të ketë kujdes nga këto lloj shirkiate, për shkak se rrezikohet me kalimin e kohës të kalon tek shirku i madh. Siç kemi përmendur çështën e hajmalijave, guacave, kërkimi i bereqetit në vende të ndryshme të cilat nuk janë sipas Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra sot do të përmendim edhe diçka nga llojet e shirkiateve të vogla, pra që futen në shirkun e vogël. Një prej tyre prej shirkiateve të vogla që kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është betimi në diçka tjetër posa Allahut subhanahu wa taala. Pra mu betue në diçka tjetër posa Allahut te bareke ve taala, pasha filanin dhe pasha alanin dhe kështu me radhë. Pra kush betohet në dikant tjetër pos Allahun, ka bërë shirk Allahut subhanahu wa taala. Pajtimin e këtij dietarëve është se ka bërë shirk të vogël. Edhe pse dietarët prej selefit kanë thënë lejeni hadithin ashtu siç është. Mos bani shpjegim, a është i madh apo është i vogël, për shkak se nëse u thuhet njerëzit se ky lloj i shirkut është i vogël, automatikisht në kryen e njerit parafiturohet që nuk është rreziku shumë i madh me qenë se është i vogël. Jo, rreziku është shumë i madh. Rreziku është shumë i madh, për këtë shkak lejeni në qoftë se dikush betohet dikant tjetër pos Allahut, mos i thoni është i vogël apo është i madh. Thoni ka thënë pejgamberi është i madh, është shirk. Është shirk Allahut subhanahu wa taala. Argument: pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith: "Man halafa bi ghayri Allahi faqad kafara aw ashraka." Kush betohet dikant tjetër pos Allahut ka bë kufër apo ka bë shirk. Ka bë kufër apo ka bë shirk. Hadith transmeton Imam Ahmed, Abu Dawud, Tirmidhi u Hakimi, i cili ka bë hadithin sahih dhe thotë që është hadithin kushtin e Buhariut edhe Muslimit. Pra, është shumë më rëndësi që njerëzit të mos të betohen dikant tjetër pos Allahut te bareke ve taala. Pra mos të betohen në betimet e kota, betimet që na i dim që përdorin njerëzit, pasha fëmijën, pasha alanin, pasha filanin, pasha këtë dhe pasha atë, për njerëzve të shtëpisë së tyre apo për njerëzit që ata i dojnë shumë. Pra është kjo mesele nga meselet e shirkut dhe rrezikshmëria është shumë e madhe. Pra me pas kujdes besimtarët nga kjo pikë. Pastaj prej llojit të shirkut të vogël që njeriu nuk e nxjerr nga feja e Allahut te bareke ve taala, është syfaqësia e pakët. Syfaqësia e pakët dhe zbukurimi para njerëzve, jo për Allahun te bareke ve taala, por për njerëzit gjatë ndonjë adhurimi konkret, gjatë ndonjë adhurimi konkret, jo nga syfaqësia e madhe, për shkak se syfaqësia, riaja, ndahet në të madhen dhe të vogël. Nëse dikush futet në Islam me syfaqësi të madhe, qysh fillimin e ka me syfaqësi vetëm sa me bë një fotografi para njerëzve se ai është musliman, kurse ai në vete e mban kufrin e msheft dhe lufton kundër muslimanëve dhe bën propaganda kundër muslimanëve, kjo lloj e syfaqësie, kjo lloj e rias nuk e ka futur në Islam. Kjo lloj e rias nuk e lën në Islam, po ai ende është në kufër, Allahu na ruaj. Pra syfaqësia e madhe dhe syfaqësia e vogël. Sot folim për syfaqësinë e vogël, pra rian, zbukurimin para njerëzve gjatë adhurimeve të tua, jo për Allahun, po për shkak të njerëzve. E cila është zbukurim i pakët në një adhurim konkret. Cila është dispozita e kësaj? Është prej shirkut të vogël. Është prej shirkut të vogël, edhe pse në të ka pak shpjegim. Nuk është e përgjithshme, po shpjegohet çështja, nuk përgjithësohet. Si shpjegohet? Hoxha Ali Khudair, Allahu e forcoft në librin e tij, në shpjegimin e librit Tre Parime, e ban këtë shpjegim.
E para thot an yakuna al-amalu muayyanan amaluhu riya'an bi sharti alla yakuna hadha al-amal mimma tarkuhu kufrun kama ra'a fi an-nawafil al-muayyana. Thot prej kushteve të para, pra prej llojeve të para që njeriu bën ria të vogël e cila nuk e nxjerr nga feja është në qoftë se ai bën syfaqësi në ndonjë vepër konkrete me kusht që vepra mos jetë prej veprave që lania e saj është kufër. Pra mos jetë prej veprave që lania e saj është kufër. Pra mos jetë vepër namazi, farzi, mos jetë zekati, mos jetë agjerimi, sendet që janë, dhe më thonë, lania e saj është kufër, dhe më thonë, definicion i përgjithshëm, edhe pse ka polemik të dietar për çështjen e agjerimit e për çështjen e zekatit, dhe në pajtimin e këtij sahabive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se lansi namazit nuk është musliman, lansi namazit del prej fesë Allahut subhanahu wa taala. Pra, me kusht që vepra e të cilën njeriu ka bë e ria mos jetë prej veprave që në qoftë se lihet është kufër. Pra, në qoftë se ban ria apo syfaqësi në gjuhën shqipe në ndonjë nafile, ky njeri i cili ban ria syfaqësi në vepra që janë nafile, ka bërë shirk të vogël Allah subhanahu wa taala. E dyta, mimma yusamma bir-riya'i at-tari. Ajo që quhet syfaqësi jo esenciale. Syfaqësia e cila nuk i ke bën syfaqësin esencialisht, po me kalimin e kohës është paraqit syfaqësia. Wa huwa an yabtadi al-amal al-mu'ayyan lillahi thumma yatra'u alayhi ar-riya'u fa hadha ala halatayn. Thot syfaqësia e cila nuk është esenciale është syfaqësia është ajo vepra të cilën ti kur ta fillosh e fillon në emrin të Allahut, e fillon veprën për Allahun subhanahu wa taala sinqerisht, me kalimin e kohës paraqitet syfaqësia. Me kalimin e kohës paraqitet syfaqësia. Te kjo vepër që me kalimin e kohës paraqitet syfaqësia, i kemi dy lloje, i kemi dy fotografia. Fotografia e parë është në qoftë se gjatë adhurimit njeriut i paraqitet syfaqësia, dhe ai në moment e largon. Në moment është duke lexuar Kur'an, është duke fal namaz, është duke bërë dhikr, është duke bërë ndonjë vepër për hir të Allahut subhanahu wa taala, pa pritmas vend dikush prej njerëzve, pa pritmas paraqitet dikush prej njerëzve dhe ky fillon i vjen ideja me fillu me zbukuru pak adhurimin e tij për shkak të personit. Në qoftë se i paraqitet edhe në moment e largon më njëherë, kjo nuk i bën dam në adhurimin e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Inna Allaha afa li ummati ma haddathat bihi anfusuha ma lam ta'mal aw tatakallam." Allah e ka fal ummetit tëm atë të cilën e flet i paraqitet në ide atina. I flet nefsi, përderisa nuk flet apo vepron me ta. Pra të vjen ideja me zbukuru ibadetin për shkak njerëzve. Përderisa nuk flet apo nuk e vepron, atëherë nuk është problem, se Allahu këtë e ka fal, se kjo vjen prej anës shejtanit. Pra, gjendja e parë është në qoftë se paraqitet dhe njeriu e largon. Kjo nuk i bën dam. Shpërblimin inshallah e ka të plotë Allahu subhanahu wa taala. E në qoftë se i paraqitet, dhe ky nuk e largon, po vazhdon syfaqësia të kaj, niyetin fillimisht e ka për Allah, pastaj me kalimin e kohës i paraqitet syfaqësia. Kjo syfaqësi, në qoftë se ai e largon, tham që nuk i bën dam adhurimin e tij. Po në qoftë se vazhdon ajo, ai bën dam, ka khilaf mes ulemave. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu taala e përmend se në kjo mesela është e lidhur ngushtë me çështjen e shikimit se adhurimi a është fillimi dhe mbarimi i lidhur apo nuk është i lidhur fillimi dhe mbarimi. Për shembull, ila duke fal namaz. Namazi, fillimi i namazit, mbarimi i namazit është i lidhur. Nuk është i pashkëputur. Është i lidhur. Në qoftë se fillon namazin nafile për hir të Allahut, sinqerisht, pastaj me kalimin e kohës, paraqitet syfaqësia dhe fillon me pas edhe për Allahun, edhe me pas syfaqësi për dikam për krijesave, për çka do koft niyeti, nuk e di çka. Thonë dietar se ky lloj adhurimi prishet. Pse? Për shkak se
fillimi dhe mbarimi i namazit është i lidhur. Fillimi dhe mbarimi i namazit është i lidhur. Edhe fillimi edhe mbarimi i adhurimeve që nuk është i lidhur, për shembull duke lexuar Kur'an. Kur'an lexon sa dush ti, je duke bëu dhikr. Dhikr bën sa dush ti. Në qoftë se fillon dhikrin për hir të Allahut subhanahu wa taala. Pastaj me kalimin e kohës paraqitet syfaqësia, me kalimin e kohës paraqitet syfaqësia, aprihet vepra, thon dietar. Nga ky moment grupi i dietarëve që kanë mendimin që nuk prishet, nga ky moment që është paraqitur syfaqësia, vazhdimi i saj nuk ka sevap. Mirë po, deri në momentin e paraqitjes së syfaqësisë, atë që ka lexuar për Kur'anit është për vlerë të Allahut te bareke wa taala. E thot Ali Khudairi, Allahu e fortoft, was-sahihu al-hubutu bir-riya'i at-tari idha istarsala. E vërteta, të cilën anon hoxha, Allahu e liroft dhe fortoft, thot më e vërteta është se azgjësohet vepra e syfaqësisë e cila paraqitet dhe është e vazhdueshme. Për shkak hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që transmeton Imam Muslimi nga Abu Huraira, man amila amalan ashraka ma fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. Kush vepron një vepër të cilën ka bërë ortak mua, unë e braktisi atë dhe veprën e tij, e braktisi atë edhe veprën e tij. Domethënë Ali Khudairi, Allahu e liroft dhe e forcoft, e bje argument, domethënë mënyrën e argumentimit nga kjo hadith e merr tek fjala fihi, në atë vepër. Pra në atë vepër. Në atë vepër, çfarë do kohë, me fillim, me mbarim, i lidhur fillimi edhe me mbarimin, apo i shkëputur fillimi me mbarimin. Pejgamberi sa ka thënë fihi, në atë vepër, kush i ban ortak Allahu subhanahu wa taala, Allah e braktis atë dhe veprën e tij. Në qoftë se njerëzit e lavdrojnë filanin dhe alanin prej njerëzve për shkak se ai ka vepruar një vepër të mirë, të bukur nga suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo është syfaqësi? Jo, nuk është syfaqësi. Në qoftë se ai veprën e ka bërë për Allah dhe në asnjë moment prej momenteve nuk është paraqitur syfaqësia, veprën e ka për Allah. Lavdratat që vijnë prej njerëzve, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tilka ajilu bushra al-mu'mini. Ajo është përgëzimi i përshpejtuar për besimtarin. Përgëzimi i përshpejtuar për besimtarin. Dhe pastaj prej veprave tjera që kanë diskutuar dietarët se a janë prej shirkut apo nuk janë prej shirkut, thot hoxha, nëse njeriu e vepron një vepër e cila nuk është adet i tij, nëse njeriu e vepron një vepër e cila nuk është adet prej tij me vepru, po e vepron që njerëzit tjerë me pasu ata, a është kjo prej syfaqësisë? Nuk është prej syfaqësisë. Për shkak hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Sahel ibn Sa'd radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka hyrë në minber dhe ka vepruar disa ibadete dhe ka thënë veprova këta që ju të më pasoni mu. Veprova këta që ju të më pasoni mu. Pra ndonjëherë është mirë me vepruar ndonjë vepër për të nxit njerëzit tjerë me vepruar atë vepër për hir të Allahut subhanahu wa taala. Thot hoxha mas'ala law taraka al-amra li ajli an-nas hal huwa min ar-riya'i? Në qoftë se njeriu e lën veprën, pra në qoftë se njeriu e lën një vepër për shkak njerëzve, a është kjo prej rias? Dhe praktikja e veprës është vepër të cilën ai e ka adet me e bën. Për shembull, e ka prej adetit me agjëru të hanën dhe tentën, e ka prej adetit me lexu Kur'anin mirë, jeshëm me zonë të mirë, edhe kështu me radhë. Në qoftë se e lën për shkak se është paraqitur kush për njerëzve, a është prej rias? Dietarët janë në dy mendime. Mendimi i parë thotë fi tafsil in kana amal matruk wajiban fa hadha min ar-riya. Në qoftë se vepra të cilën ky e vepron është prej vajibateve, është prej rias, dhe është prej gjunave që njeriu e meriton dënimin të Allahut te bareke ve taala. A në qoftë se është prej suneteve, që është prej sendeve vullnetare, fala qalu wa mithluhu law taraka al-ma'siyata khashyatan min an-nas. E njëjta me këtë vepër është edhe ajo në qoftë se njeriu e lën ndonjë gjuna për shkak të njerëzve. Dhe mendimi i dytë, të cilën mendim e ka një grup tjetër i dietarëve, është se ajo është prej rias. Pra nëse e lën ndonjë vepër të cilën ti e ke adet me e bën dhe e lën për shkak njerëzve, është prej rias. Thot Fudail ibn Iyad radhiyallahu rahimahullahu taala, kanu yaqulun, ma herët kanë thënë dietarët, terkul amali lin-nasi riya'un. Braktisja e veprës për shkak njerëzve është syfaqësi. Wal amru lahum shirkun. Dhe veprimi veprës për shkak njerëzve është prej shirkut. Veprimi i veprës për shkak të njerëzve është prej shirkut. Çështja, në qoftë se njerëzit
në qoftë se dikush prej njerëzve, pra mesele tjetër, në qoftë se dikush prej njerëzve nuk e ka adet me vepru një vepër, nuk e ka adet me vepru një vepër, mirë po për një moment prej momenteve shoqërohet me disa njerëz të cilët e kanë adet një vepër, pra e kanë adet me agjeru të hanetejnte, e kanë adet me bëu këtë vepër apo atë vepër. Në qoftë se ky vepron është si fajci kjo, pra ti se ki adet, nuk e ki të adetit tanë me agjeru të hanetejnte. Nuk e ki adet me lexue Kur'an në një kohë caktuar apo me bën namaznat dhe kështu me radhë. Po për një moment takohesh me dikant prej njerëzve dhe shoqërohesh me dikant prej njerëzve të cilët i bëjnë këto vepra. Tash ti a me bë vepra, mos me bë veprën. Xher shejtani paraqitet dhe thot, ama kjo është si fajsi. Ti se ki bë kur tash është për shkak njerëzve të bë. Hoxha e bie thot, kjo a është si fajsi apo nuk është si fajsi? Thot, nuk është si fajsi. Argument është hadithi Handhalet radhiyallahu anhu, i cili thot, më takoi Abu Bekri për rrugë dhe më tha, si e ka hallin Abu Handhale radhiyallahu anhu? Tha Abu Handhale është munafik Abu Bekr. Abu Bekri tha, subhanallah, çka të thon? Çfarë është puna? Thot Abu Bekr, po shkoja te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në xhami, veprojna vepra me ta, ndëgjojmë prej tina, dhe na vi me një gjendje sikur na janë duke pa me sy. Kur na fol pejgamberi për xhenetin dhe për xhenemin, sikur na pa e shohim me sy. Thot pastaj dalim prej te pejgamberi, thot preokupohemi me gratë dhe fëmijët tan, edhe me sendet e kësaj dunjaje dhe i harrojna shumë prej sendeve që i kena përsërit te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Abu Bekri tha, po donë njëjtë sikur ti. Hajde shkojmë te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Shkon dhe ja tregon rastin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, në qoftë se gjendja juve vazhdon me qenë e njëjtë, sikur në xhami dhe sikur jashtë xhamia, me laçet kanë më fol për dorë juve. Me laçet kanë më fol juve për dorë. Por nuk keni mundësi më kon gjendjen e njëjtë. Kur shoqërohesh me njerëz të mirë, alhamdulillah vepron vepra të mira. Është normale që kur të largohesh prej njerëzve të mirë, ke më përkupu me punë të kësaj dunjaje, me fëmijët, me gratë dhe me pasurinë e kësaj dunjaje, dhe normal që gjendja nuk ka me qenë çish ka qenë në momentin kur ke qenë ders, në momentin kur ke qenë duke adhuru Allahun te bareke ve taala. Elusim Allahun që Allah të na falë mëkatet tona, elusim Allahun që Allah na ruaj nga shirku i madh dhe shirku i vogël, elusim Allahun që Allah të na mundson të na shton ambicet për mësimin e fejsë Allah subhanahu wa ta'ala, posaçërisht meseleve të akides, të besimit, për shkak se janë mesele që harohen shpejt dhe që besimtari ka nevojë shumë i përsëri dhe me vepru në jetën e tij shumë me këto mesele. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.